Bashkëpunimi mes organizatave të shoqërisë civile dhe mediave ishte tema e tryezës së zhvilluar këtë të martë në Shkodër. Do ketë në fokusin e vetë bashkëpunimin mes medias dhe shoqërisë civile. Për të trajtuar, jo vetëm për të reflektuar e të pasqyruar, por edhe për të trajtuar çështjet të cilat lidhen me fusha të ndryshme të jetës edhe të shoqërisë, të zhvillimit të shoqërisë. E ftuar ishte gazetaria Alma Demiraj, e cila tregoi rëndësinë jo vetëm të bashkëpunimit, por edhe të qasjes drejt projekteve që kanë rëndësi për komunitetin dhe transmetimin në media. Media dhe shoqëria civile ju evidentoni problematika në terren dhe media nga ana tjetër çon zëri për çon zërin tuaj në mënyrë që problematika të shumta siç është dhuna e grave, sepse tani jemi në 14 ditën e dhunës ndaj grave, siç janë problematika të mjedisit dhe shumë problematika të tjera, të cilat evidentohen dhe nuk rrin nga hije për shkak të projekteve që ju zbatoni në terren. Dhe një bashkëpunim shumë i mirë i shoqërisë civile, jo qeve pra, dhe i medias i jep shumë zgjidhje dhe ka patur raste që kanë qenë shumë të suksesshme. Forumi synon të sjellë bashkë një hapësirë diskutimi përfaqësues nga shoqëria civile, gazetarë dhe media për të identifikuar dhe ndërtuar ura e komunikimit dhe partneriteti, rritur aksesin e organizatave në media, si dhe e promovimin e punës dhe impaktit të organizatave në shoqëri. Ky forum është i pari një sër takimesh të tjera që do të organizohen nga partnerët në Shqipëri dhe në mbarvendin.